Mirëmbrëma, nisim edicionin e orës 19, ju njohim pa humbur me titujt kryesor të lajmeve. Pas Bankës Botërore dhe FMN që paralajmëron rënien e ekonomisë shqiptare, Bergj është edhe më fataliste. Ajo parashikon një rënje deri në 9%, e cila është edhe më e thella në Ballkan, por nga rënja më e madhe në 2021 parashikohet edhe rritja më e madhe në rajon. Drejtori i filialit Alfa Bank arrestohet për vjedhjen e $30.000 një klienti pasi i kishte marrë të dhënat personale. Ai kishte bërë një transakcion përmes emailit. Vjedhja u zbulua nga përgjimet që u bën drejtorit pas denoncimit të klientit në prokurori. PS dhe PD janë në të njëjtën linjë për të mos e prekur sistemin aktual zgjedhor, përfshi edhe listat e mbyllura, pasi Rama deklaroi se nuk e pranon kushtin për një qeveri tranzitore në kuadër të reformës zgjedhore. PD tha se sot nuk tërhiqet nga ky kusht duke refuzuar ofertat e tjera. Shqiptarët dhe qytetarët e vendeve të tjera jashtë zonës Schengen duhet të kenë një certifikat shëndetësor që tregon se janë negativ ndaj koronavirusit. Megjithatë, ata do të qëndrojnë 14 ditë në karantinë kudo ku të shkojnë. Hapja e kufive do të jetë në vullnetin e çdo vendi. Koronavirusi ka prodhuar teori të ndryshme për të shmangur infektimin e njerëzve, duke përfshirë këtu edhe distancimin fizik, por një studim ka vërtetuar se largësia mes njerëzve ka ndikim të pashlyeshëm në psikologjinë e tyre. Sipas këtij studimi, qeniet humane i kanë të domosdoshme kontaktet fizike. Federata Shqiptare e Futbollit propozon që stadiumet të hapin dyert në datën 3 qershor për të vijuar ndeshjet e kampionatit, por vendimi i federatës duhet të miratohet nga qeveria pasi në Shqipëri është në fuqi situata e emergjencës natyrore deri në 23 qershor. Dhe ju njohim tani me materialet e përgatitura gjatë ditës së sotme. Pas Bankës Botërore dhe Fondit Monetar Ndërkombëtar që paralajmërojnë rënje të ekonomisë shqiptare, Bergj është edhe më fataliste. Ajo parashikon një rënje deri në 9%, e cila është dhe më e thella në rajonin e Ballkanit Perëndimor, por nga rënja më e madhe në vitin 2021 parashikohet edhe rritja më e madhe në rajon. Sa më shumë kalon koha, aq më të zymta bëhen parashikimet e institucioneve ndërkombëtare për rritjen ekonomike të Shqipërisë, si rrjedhoi e pasojave që po shkakton Covid-19, duke rezultuar një nga vendet që do ta vuajë më shumë krizën në Europë. Fillimisht FMN vlerësoi se vendi do të shohë një rënje prej gati 5%. Më pas, edhe Banka Botërore ishte në të njëjtat nivele, por për skenarin bazë, ndërsa në rastet se kriza vazhdon, skenari pesimist vlerëson një tkurrje prej gati 6.8%. Kjo tkurrje është më e larta në rajon për skenarin bazë, sipas Bankës Botërore. Banka Europiane për Rindërtim dhe Zhvillim rëndon parashikimin për rënien ekonomike të Shqipërisë, si pasojë e krizës së koronavirusit. Në raportin e publikuar sot, perspektiva ekonomike rajonale në rajonet e Bergj, ekonomia shqiptare parashikohet të bjerë -9%, që është dhe më e thella në rajon dhe në të gjithë vendet në zhvillim. Ekonomia e Shqipërisë ka të ngjarë që të goditet fort nga epidemia për shkak të varësisë së saj të lartë nga turizmi dhe eksporteve me vlerë të ulur të mallrave ndërmjetëse me destinacion industrinë e modës në Itali. Një reduktim i mundshëm i remitancave do të ndikojë gjithashtu negativisht në rritje. Rimëkëmbja do të varet nga lehtësimi gradual i masave që janë në marrë për të frenuar virusin dhe nga një kthim në normalitet në gjysmën e 2 të vitit. Përpas shiut, parashikohet diell. Bergj vlerëson se në vitin 2021 pritet një rimëkëmbje e shpejtë e Shqipërisë, me një rritje për gati 12%, që do të jetë edhe më e larta në rajonin e Ballkanit Perëndimor. Biznesi ka hartuar një sër propozimesh për qeverinë për të kërkuar ndihmë, por deri tani paketat janë vlerësuar si të pamjaftueshme dhe më shumë me karakter social ndaj shtresës së varfër të popullsisë dhe jo mekanizma për të frenuar rënimin e sipërmarrjeve private. Zymtësia që ka përfshirë ekonominë shqiptare po reflektohet çdo ditë tek qytetarët. Biznesi vazhdon të takohet për garancinë sovrane, ata thonë se ka burokraci dhe për vështirësitë e krijuara kërkohet një shtyrje deri në 1 vit të kredive. Guvernatori bën thirrje sektorit bankar që të mbështesë klientët në vështirësi me likuiditet dhe lehtësira. Pas raportit të nxjerrë nga Bergj në lidhje me krizën ekonomike që ka përfshirë vendin, shqetësimi ngrihet edhe nga kryetarja e Bashkimit të Dhomave të Tregtisë dhe Industrisë, Ines Muçostepa, gjatë një takimi me guvernatorin e Bankës së Shqipërisë dhe kreun e shoqatës së bankave. Muçostepa thotë se për garancinë sovrane ka patur burokraci dhe kërkohet shtyrje e kredisë deri në 1 vit për sipërmarrjet në vështirësi dhe jo vetëm 3 muaj siç është vendosur. Për sektorin prodhues, transportin, turizmin dhe të faston, kërkojmë që pagesa e kosteve të kredive të shtyhen nga 6 muaj deri në 1 vit.
si dhe të miratojnë sa më parë të gjitha aktet normative lidhur me garancinë e dytë sovrane për të ofruar likuiditet në investime apo në rifillimin e punës. Faktin që nga garancia sovrane nuk përfiton çdo biznes e bën të qartë edhe shoqata shqiptare e bankave. Garancia sovrane nuk mbështet kredit që çdo klient mund t'i marrë. Ajo është një instrument i cili nuk komprometon, pasi klientët të cilët edhe para krizës nuk mund të tregonin aftësinë e tyre për të treguar kredi, nuk mund të përfitojnë nga kjo garanci sovrane. Ne nuk mund të lejojmë që garancia sovrane, që në fund të fundit janë paratë e njerëzve, të shpenzohen pa pasur një qëllim apo një objektiv. Sa i përket shtyrjes së pagesës së mëtejshme të kredive, guvernatori i Bankës së Shqipërisë ka deklaruar se po e shqyrton një mundësi të tillë dhe i bëri thirrje bankave të nivelit të dytë të kenë lehtësi për klientët në vështirësi. Sektori bankar, nga ana e tij, duhet bëjë një rivlerësim të qëndrueshmërisë së modelit të bizneseve të kredimarrësve në realitetin post-Covid. Klientët në vështirësitë përkohshme financiare, por me modelet qëndrueshme biznesi, duhet mbështeten me likuiditet dhe lehtësitë përkohshme operacionale. Guvernatori Seko tha se ekonomia shqiptare pritet të pësojë një rënje të fortë të aktivitetit ekonomik gjatë vitit 2020, në përmasa të cilat nuk i kemi përjetuar gjatë 2 dekadave të fundit. Drejtori i një filiali të Alfa Bank arrestohet për vjedhjen e $30.000 të një klienti. Pasi kishte marrë të dhënat personale, ai kishte bërë një transakcion përmes emailit. Vjedhja u zbulua nga përgjimet që u bën drejtorit pas denoncimit të klientit në prokurori. Sektori për krimin ekonomik në bashkëpunim me prokurorinë e Tiranës kanë vënë në pranga drejtorin e një prej filialeve të një banke të nivelit të dytë. Bëhet fjalë për Florent Nakon, i cili drejtonte një nga degët e Alfa Bank në kryeqytet. Një klient i kësaj banke ka bërë një kallëzim para disa muajsh, sipas të cilit 35 vjeçari përmes mashtrimit i ka vjedhur atij shumën e $30.000 amerikan, gjë e cila u vërtetua pas hetimit disa mujor. Burimet bëjnë në dije se drejtuesi i filialit i ka vjedhur të dhunat klientit dhe ka bërë një transakcion përmes emailit. Florent Nako akuzohet për vjedhje duke shpërdoruar detyrën, ndërsa do të jetë gjykata ajo që do të vendosë masën e arrestit ndaj tij. Kjo vepër penale parashikohet nga neni 135 i kodit penal, në të cilën thuhet se një akt i tillë dënohet nga 5 deri në 16 vjet heqëlirje. Ndërkohë, policia e Sarandës goditi një tjetër skem korrupsioni, në të cilën është përfshirë edhe një punonjës i IKMT-s qendrore. Konkretisht, shtetasi Altin Bogdani, me detyrë inspektori verifikimeve në terren në drejtorinë e përgjithshme të IKMT-s Tiranë, dyshohet se ka marrë shfet një sasi prej gati 5.000 eurosh dhe 350.000 lekësh nga shtetasi me iniciale VV, me qëllim për të mos i prishur këtij të fundit një pjesë të një objekti në Ksamil, e cila rezultonte pa lejen e organeve kompetente. Por në vijim të kontrolleve për parandalimin e ndërtimeve pa leje, policia ka arrestuar në flagrancë edhe një 34 vjeçar banues në Sarandë, i cili është konstatuar duke ndërtuar një magazin në lagje numër 1 Sarandë, pa lejen e organeve kompetente. Shqiptarët dhe qytetarët e vendeve të tjera jashtë zonës Schengen duhet të kenë një certifikat shëndetësore që tregon se janë negativ ndaj koronavirusit. Megjithatë këtë, ata do të qëndrojnë 14 ditë në karantinë kudo që të shkojnë. Hapja e kufive do të jetë në vullnetin e çdo vendi. 2 javë karantinë pasi të kenë bërritur në Gjermani apo ndonjë prej shteteve të Bashkimit Evropian është oferta për udhëtarët nga Shqipëria dhe shtetet të tjera jashtë zonës Schengen, krahas rezultatit negativ në testin që do ju kryhet për COVID-19 në pikat kufitare. Megjithatë, nuk ka një datë se kur shqiptarët dhe ballkanasit mund të udhtojnë drejt Bashkimit Evropian për qëllime turizmi. Kjo do të varet nga marrëveshjet dypalqe si dhe rezultatet në përballimin në vijim të pandemisë së koronavirusit. Ne sot nuk kemi ende asnjë rekomandim se kur do të hapen kufit e jashtëm të Bashkimit Evropian. Shtetet anëtare në këtë fazë duhet të nisin të hapen gradualisht brenda vetes dhe më tej të hapen kufit e brendshëm në zonën Schengen. Sipas Brukselit, pushimet e qytetarëve evropian jashtë zonës Schengen do të mbeten të ndërprera për një kohë të gjatë dhe të pacaktuar. Hapjen e kufive të brendshëm pas 15 qershorit, Bashkimi Evropian ja ka lënë në dorë sot shteteve anëtare në bazë të marrëveshjeve mes tyre, një pjesë të cilave nis zbatimin që në datë 15 maj. Në rajonin ton nga data 1 qershor, shtetasit nga Maqedonia e Veriut, Bosnia, Mali i Zi, Shqipëria dhe Kosova mund të hyjnë në Serbi, por duhet të paraqesin testin negativ të COVID-19 i kryer brenda 72 orëve. Në rast të kundërt, ata duhet të kalojnë 14 ditë izolim në Serbi. Partia Socialiste dhe Partia Demokratike janë në të njëjtën linjë për të mos e prekur sistemin aktual zgjedhor, përfshirë edhe listat e mbyllura. Pasi Rama deklaroi se nuk e pranon kushtin për një qeveri tranzitore
Në kuadër të reformës zgjedhore, Partia Demokratike thonë se nuk të rigjit nga ky kusht duke refuzuar ofertat e tjera. Partia Demokratike dhe ajo socialiste duket se nuk ka në plan ndryshimin e sistemit zgjedhor. Madje kjo është një nga pikat që forcat kryesore bien dakord në tryezën e reformës elektorale. U konstatuat që të gjitha propozimet për sistemin zgjedhor kërkojnë ndryshim kushtetute. Do të thotë kemi një nivel shumë të lartë debati politik. Po flasim për kushtetutën e Shqipërisë. Kjo do të kërkojë kohë. Çështja është e hapur për të diskutuar propozimet për sa i përket sistemit zgjedhor, një gatishmëri që opozita ka treguar gjithmonë, por çështja kryesore e debatuar sot ishte pikërisht përpjekjet për të siluar procesin nga kryeministri dhe nevoja për të rivendosur themelet e konsensualitetit të këtij procesi. Por Udina Hajdari foli për një marrëveshje mes PS-s dhe PD-s për të mos ta ndryshuar sistemin. Kur vje puna për të diskutuar sistemin zgjedhor, këta mundohen t'i bëjmë bisht. Mundohen t'i bëjmë bisht se momenti që të diskutohet për sistemin zgjedhor, këta i shkelin syrin njëri tjetrit. Nisur nga deklaratat e kryeministrit Rama një ditë më parë, që mohoi kategorikisht një qeveri tranzitore para zgjedhjeve, për opozitën ky është një kusht i panegociueshëm. Jo vetëm që kërkohet vullnet politik që e garanton vetëm qeveria tranzitore, por në asnjë mënyrë nuk do të ketë mundësi kryeministri Rama që të marrë në xhepin e tij administratën zgjedhore, duke emëruar aty militant politik të veshur si të pavarur nga administrata publike. Ndërsa nuk pranon qeverin kujdestare, mazhoranca është shprehur për një riformim tërësor të KQZ-s, sipas një formule që do ta hartojë vetë opozita. Kryetari i Partisë Demokratike ka vijuar edhe sot takimet me biznese duke marrë opinionin e tyre në lidhje me dëmet që ju shkaktuan nga karantina. Sipas Bashkës, ekonomia jon pritet të kuret më keq se në çdo vend tjetër, sepse ramavirusi zgjodhi të paguajë miqtë e tij oligark dhe jo njerëzit e bizneset. Kreu i opozitës ka takuar punonësit e disa bizneseve në Tiranë, të cilët ndanë shqetësimin për problemet ekonomike të shkaktuara nga pandemia e koronavirusit. Shumë prej qytetarëve thanë se kanë humbur punën, si dhe ende nuk kanë përfituar ndihmën ekonomike nga qeveria. Llogarit 10 punëtorë shumica për gjysmuar. I keni hequr pesë nga puna? Po jemi hequr se normal s'ka punë, s'të lëvëdis. As pak luftë, as pak mjetese s'keni marrë. Fakt. Aplikuar nuk jo dha. Po më komo. Sot 2 muaj. Sot 2 muaj. Është për të paguar të tjera, vjen sigurimi shoqërore. Dyqani me të vërtet ka një javë që është hapur, po xhiroja është në nivelet më minimale. Pronarët e bizneseve janë shprehur dhe kundër mbylljes së subjekteve në orën 17:30. Tash pas orës 5 gjysmë nuk e di more burr. Atëherë fillon koronavirusi, atëherë fillon ajo, atëherë sulmon. Se këtu se kuptojnë do. Nuk e di si do funksionojnë do punë, po jemi në pip hall. Sipas Bashës, takset e larta, rënja drastike e konsumit dhe mungesa e ndihmës nga ana e qeverisë Rama po e çojnë biznesin në kolaps dhe qytetarët drejt varfërisë së pashmangshme. Parat për shkak të 5 njerëz. Si përpara pandemisë, si përpara tërmetit, 5 njerëz marrin gjithë parat e taksave tuaja. Dalin me shkon e parë. Debatet për legalizimin e kanabisit kanë nisur vrullshëm ditët e fundit. Kryeministri Rama zotuan se brenda këtij sesioni parlamentar do të miratojë ligjin që ishte propozuar shumë kohë më parë nga personi i tij më i afërt, Konco Kogdhima. Për këtë, në atë kohë, ai u kërcënua publikisht se do të arrestohet nëse mbillte ide të tilla. Ministria e Brendshme e drejtuar nga Sandër Lejshaj nuk është përfshirë ende në hartimin e draftit të kryeministit Edi Rama për legalizimin e kultivimit të kanabisit për qëllime mjekësore. Lejshaj nuk u shpreh as në favor as në disfavor të këtij projekti, të cilin e konsideron të paartikuluar, duke ja besuar ekspertizën ministres Manastirliu dhe kryeministit Rama. Draft nuk konsiderohen ideet dhe copsat e mendimeve apo diskutime. Draft quhet një dokument i cili është pjekur për diskutim publik dhe i tillë ende nuk është. Miratimi nga socialistët brenda muajit korrik të ligjit të ri për legalizimin e kanabisit për qëllime mjekësore shënon edhe triumfin e ish shefit politik për jugun, Konco Kogdhima, i cili e ka parashtruar këtë ide që në vitin 2014. Janë 170 sëmundje që mjekohen me efektivitet nga marijuana ose nga ilaçet që burojnë prej saj. Kogdhima kundërshtua publikisht aso kohë nga ish-ministri i Brendshëm Sajmi Tahiri, që kërcënoi me burg të gjithë ata që po mbillnin kanabis të frymzuar nga Kogdhima. Për këtë rast, para jush dhe bashkë me ju,
për t'i bërë thirrje të gjithë atyre që kanë menduar se ai vjetshmi ishte vetëm një aksion, apo që kanë marrë kurajo për të mbjellë kanabis, qoftë dhe të nxitur nga debate për legalizimin e hashashit, askush mos i hyjë kësaj rruge, duke mbjellë kanabis, sepse është rruga e krimit. Legalizimin e kanabisit për qëllime mjekësore kanë aplikuar 40 vende në botë, ndërto edhe Maqedonia e Veriut, duke marrë përfitime të mëdha ekonomike. Palët politike shqiptare janë ankuar në vite në Bruksel se me fitimet e hashashit janë bler votat, ndërsa për projektin e fundit të Edi Ramës, Bashkimi Evropian u shpreh se nuk kishte dieni. Me pleqërinë që afrohet edhe mua edhe Koços, po edhe të tjerëve të kalojmë kohë më të gjatë te sheshi i vogël afër lapidarit ku është traditë që pleqt mblidhen dhe flasin për problemet e botës. Apartamentet që do të marrin si ndihmë nga qeveria, familjet e 51 viktimave të tërmetit të 26 nëntorit ndodhen në Tiranë, Durrës dhe Kamës. Në fletoren zyrtare u publikuan emrat e familjeve si dhe adresat për kantse të apartamenteve. Qeveria ka bërë publike listën e familjeve të viktimave të tërmetit të 26 nëntorit dhe adresat e apartamenteve që ato përfitojnë. Në total janë 22 apartamente që do të dhurohen në qytete të ndryshme, por kryesisht janë të shpërndara në Tiranë, Durrës dhe Kamës. Për familjet e 24 viktimave në Thuman, qeveria ka miratuar një listë me 15 apartamente që do të dhurohen. Për familjen Cara, apartamentet që do të jepen janë në Bashkinë e Kamzës, si dhe në fondin e banesave sociale në Shkozë. Edhe familja Greku, apartamentet që do t'i përfitojnë i ka në banesat sociale po në Shkozë. Ndërsa familjarët e viktimave në Durrës, përkatësisht familjet Treçi, Gjana, Rexhepi dhe Meçja, kanë zgjedhur të qëndrojnë në këtë qytet dhe do të marrin apartamente në lagjet ku kanë jetuar më parë. Ndërsa familja Lala, e cila ishte edhe një ndër familjet me numrin më të madh të viktimave, apartamentet qeveria ka vendosur t'u adhurojë në Tiranë. Sipas vendimit të Këshillit të Ministrave, ngarkohen njësitë e qeverisjes vendore, përkatësisht sipas vendodhjes së apartamenteve, të marrin masa për përballimin e shpenzimeve për dhurimin e tyre, përfshirë shpenzimet procedurale, ato të mobilimit dhe pajisjeve elektroshtëpiake për këto apartamente. Ndërkohë që rreth 40.000 familje, të cilat kanë aplikuar online për të përfituar nga fondi i rindërtimit, ende nuk ka një përgjigje zyrtare për fatin e pallateve dhe shtëpive të tyre, nëse do të shëmben apo mënyrën se si do të bëhet rikonstruksioni. Kjo sepse ende nuk janë bërë ekspertizat e thelluara. Madje në Bashkinë e Tiranës, familjarëve po kërkojnë dokumenta të reja, sikundër janë dhe dokumentat e pronësisë të notarizuara. Kushtet e vendosura nga shteti për të mbajtur nën kontroll për hampjen e koronavirusit do të rëndojnë mbi xhepat e qytetarëve. Bizneset të cilat tashmë kanë rifilluar aktivitetet e tyre, sidomos stomatologët, paralajmërojnë se do të rrisin çmimet. Pas 2 muajsh në karantinë, stomatologja Lorena Duri në fillim të kësaj jave i është rikthyer punës në klinikën e saj private në kryeqytet. Klientët të cilët kanë nevojë për shërbim duhet të paraqiten me maskë dhe doreza, si dhe t'i nënshtrohen një pyetësori në lidhje me simptomat e Covid. I gjithë personeli i klinikës është pajisur me masa mbrojtëse, ndërsa lejohen vetëm një person të hyjë në klinikë. Të gjitha klinikat dentare kanë pasur një protokoll në të cilën ato kanë punuar. Me këtë situatë, sigurisht që masat janë forcuar më shumë në lidhje me veshjen e punës edhe në mënyrën se si ne organizojmë oraret. Nëse ne i veshnim në një procedurë kirurgjikale, sot jemi të detyruar të veshim edhe për një konsult. Pezullimi i këtij shërbimi prej 10 marsit ka bërë që interesi të jetë shumë i madh në këto 2 ditët e para. Kemi pasur një fluks kërkesash për shërbim dentar nga klinika jonë. Të them të drejtën, kjo ka qenë një sfidë për ne dentistët në mënyrën e menaxhimit të tyre, pasi janë të shumta urgjencat dhe pacientët që kërkojnë shërbim dentar për të tilla procedura. Klinika dentare kanë çmime të ndryshme në lidhje me shërbimet që ato ofrojnë, por me këto protokoll të vendosur nga Komiteti Teknik kundër Covid pritet të shoqërohet edhe me një rritje të çmimeve. Patur parasysh edhe vështirësinë financiare të gjithë pacientëve tanë, nuk do ta bëjmë një rritje të çmimit, të paktën për këtë muaj. Profecia e Bill Gates për pandeminë që para 5 vjetësh tashmë është e njohur, por mediat në Shtetet e Bashkuara të Amerikës shkruajnë se edhe tani vonë gjeniu i elektronikës paralajmëroi presidentin Trump për rrezikun që i kanoset popullit nga virusi, por kreu i Shtëpisë së Bardhë nuk e dëgjoi.
5 vjet më parë, themeluesi i Microsoft, Bill Gates, bëri një parashikim se shumë shpejt bota do të përballej me një krizë si pasojë një epidemie. Por sot kjo profecia e gjiniut të elektronikës është realizuar. Sipas asaj që raporton Wall Street Journal, gjatë një takimi të fundit me Trump, Gates e ka paralajmëruar atë se njerëzit ndodhen vërtet në rrezik dhe i bëri thirrje atij që të ndërveprojë menjëherë. Sipas CEO-s së Microsoft, qeveritë kanë shpenzuar miliarde dollar për të shmangur luftën bërthamore, por sot e kësaj dite ata nuk po bëjnë asnjë gjë për të frenuar pandeminë. Të gjithë shkencëtarët, por edhe kompanitë farmaceutike ndodhen në presionin e kohës për të gjetur një kurë efikase për COVID-19. Secili shtet konkuron me tjetrin dhe lufta për vaksinën po bëhet gjithnjë më e madhe. Të gjithë janë shprehur se brenda 18 muajve vaksina do të jetë gati dhe do të shpërndahet në të gjithë botën, ndërsa disa të tjerë kanë deklaruar se sikurse nuk ishte vaksinë as kur epidemia SARS dhe MERS filloi të përhapej, vështirë të ketë edhe për COVID-19. Për Wall Street Journal, Gates është shprehur se ndër vite ka investuar më shumë se 45 miliardë dollar për gjetjen e vaksinave për ebolën dhe tashmë për koronavirusin. Sipas tij, njerëzit janë duke parë shkatrimin e tyre ekonomik, stresin psikologjik e të tjerë. Përveç Gates, edhe zyrtarët e shëndetit publik, komuniteti i inteligjencës amerikane dhe zyrtarët nga administrata e Obamës u përpoqën të kushtojnë vëmendje kërcënimit. Presidenti amerikan Donald Trump është përballur me kritika të ashpra për hapat që ai ndërmori gjatë përhapjes së koronavirusit dhe injorimin që ai bëri rrezikut që po i kanosej njerëzve. Ndërkaq që dhe Anthony Fauci, eksperti kryesor i sëmundjeve infektive në Shtetet e Bashkuara, është shprehur se numri i vdekjeve të shkaktuara nga COVID-19 në SBA është shumë herë më i lartë nga ajo që raportohet. Fauci ka deklaruar se rihapja e ekonomisë amerikane është si një minë me sahat, pasi bilanci i viktimave do të rëndohet edhe më shumë. Gjermania ka parashikuar gjoba të mame për të gjithë ata që nuk i përmbahen kushteve të vendosura për ruajtjen e sigurisë kombëtare nga koronavirus. Si të gjithë shtetasit që frekuentojnë ambientet publike duhet të mbajnë maska ose dënohen me 5.000 euro gjob. Gjermanët tashmë janë të detyruar që të mbajnë maska dhe doreza në metro, trena, autobus dhe supermarkete. Për ata që e kanë bezdi maskën një zgjidhje alternative, po shfaqet këto ditë rrugëve të Berlinit. Dizajni në formë helmete plastike i quajtur Ice Spare përmban dy hemisfera transparente plastike të dejdueshme që përshtaten me masën e kokës së përdoruesit. Sipas prodhuesve të këtyre helmetave mbrojtëse ndaj COVID-19, kostot shkojnë rreth 24 euro. Helmeta plastike të i dukshme ka dhe një mikrofon të integruar. Në rast të shkeljeve në mos përdorimin e maskës në publik në Gjermani, gjobat variojnë deri në 150 euro. Për ata pronar dyqanesh apo qendra tregtare, ku vjen re shkelje të detyrimit të përdorimit të maskës nga klientët, vendosen gjoba deri në 5.000 euro. Koronavirusi ka prodhuar teori të ndryshme për të shmangur infektimin e njerëzve, duke përfshirë këtu edhe distancimin fizik, por një studim ka vërtetuar se largësia mes njerëzve ka ndikim të pashlyeshëm në psikologjinë e tyre. Kontakti fizik është një nevojë biologjike primare për njeriu. Si i tillë, neuroshkencëtarët e krahasojnë mungesën e tij për mendjen njësoj si ajri për trupin, dhe faza e dytë që po përjetohet në mbar botën vazhdon të na shoqërojë me distancimin fizik i cili ndikon dhe lë pasoja në psiqikën e njeriut. Në vitet 50 u krye edhe eksperimenti klasik që e vërteton të këtë gjë. Bebja e porsalindur në mënyrë instinktive, siç merr frym, afrohet për të mbështetur, për të ushqyer, për të mbrojtur në gjirin e nënës, dhe kontakti fizik pikërisht me nënën është ai që e pushon siçari sapo bën frymmarrjen e parë. Eksperimenti tregoi se bebja ka nevojë për ngrohtësinë e trupit dhe kontaktin fizik me të, dhe se nuk afrohej kur i vijej një trup metalik që e ushqente. Kjo nevojë na shoqëron gjithë jetën dhe në mjeksi ekziston termi skin hunger ose uria për lëkurë, pasi prekja, që është dhe një ndër shqisat kryesore, provokon çlirim të hormonit të lumturisë, oksitoksinës dhe serotoninës dhe është thelbësor në konsolidimin e marrëdhënieve njerëzore. Madje, nivelet e ulta të serotoninës në trup sjellin automatikisht pagjumësi, ankth dhe depresion. Pra, përkëdheljet, përqafimet, prekjet janë të domosdoshme për njeriu që është thjesht një krijesë sociale. Aktori Robert De Niro sërish ka hedhur akuza të forta ndaj presidentit amerikan Donald Trump. Ai e quan kreun e shtëpisë së Bardhë si të papërgjegjshëm dhe se nuk po e menaxhon siç duhet situatën e koronavirusit.
Nuk është hera e parë që aktori i famshëm Robert De Niro drejton akuzën ndaj presidentit amerikan Donald Trump. Edhe këtë herë De Niro ka deklaruar se Trump është presidenti më i keq, i cili nuk di si të menaxhojë krizën e koronavirusit. Aktori hollywoodian është shprehur se Trump nuk i intereson as pak se çfarë po ndodh në Amerikë. They don't have the intentions of Donald Trump. Është vërtet tmerruese. Trumpit nuk i intereson fare se sa njerëz po humbasin jetën nga koronavirusi. Ai ka hallin e rizgjedhjes si president. Gjatë intervistës për BBC-n, 76 vjeçari foli se si e ka kaluar këtë periudhë të vështirë. De Niro theksoi gjithashtu se heshtja që po tregojnë njerëzit në lidhje me mënyrën se si kreu i SBA-ve po e trajton krizën e COVID-19 është tepër e frikshme. Gazetarja në studio Emily Maitlis me ironi u drejtua aktorit se Trump nuk është aq i çmendur përderisa e kanë zgjedhur amerikanët, por De Niro u shpreh se ata që e kanë kërkuar presidentin amerikan në pushtet janë më të përbuzurit nga vetë Trump. Së fundmi, presidenti amerikan ka urdhëruar të gjithë guvernatorët që të lehtësojnë masat në mënyrë që ekonomia amerikane të rimëkëmbet. Kjo deklaratë e aktorit vjen një kohë ku SBA-ja vijon të shënojë rekord vdekjesh dhe infektimesh në krahasim me vendet e tjera të botës. Kujtojmë se 2 vjet më parë, Robert De Niro i cilësoi Donald Trump si të neveritshëm dhe se nuk është as pak transparent me qeverisjen e vendit. Ndjekim tani një blok me lajme shkurt nga bota e showbizit. Sophie Turner dhe bashkëshorti Joe Jonas tani më nuk e fshehin faktin se do të bëhen prindër. Çifti që po e kalon në Los Angeles izolimin u fotografua gjatë një shëtitje dhe aktoria nuk mund të shmangte më barkun e rrumbullakosur. Kjo nuk është hera e parë që në pak muaj Sophie tregon se do të bëhet nën pa u fshehur në rroba të gjera. Të dy kanë punuar si vullnetar në këtë periudhë të vështirë. Ata dhuruan 100 vakte në spitalin e Los Angelesit për mjek, infermier dhe punonjës të tjerë të kujdesit shëndetësor, të cilët shpesh nuk kanë kohë për të përgatitur ushqime. Në shkurt të këtij viti, këngëtari Joe Jonas dhe aktoria konfirmuan se do bëheshin prindër për herë të parë. Lajmi vjen pak muaj pas dasmës së tyre madhështore. Mirëpo çifti ka preferuar të mbajë gjërat sa më të fshehta. Këngëtari i muzikës rock, Bryan Adams, ka kërkuar falje pas një deklarate të publikuar në rrjetet sociale lidhur me situatën e krijuar nga koronavirusi. Ai kishte thënë se COVID-19 ka origjinën nga konsumimi i mishit të lakuriqeve të natës dhe tregjet e pista që janë në kin. Fal disave që ushqehen me lakuriq, shitësve të kafshëve, maskarinëve lakmitar që prodhojnë viruse, e gjithë bota tani më është e bllokuar, shkruan Adams në postimin e tij. Shumë kush e ka interpretuar këtë si raciste. Nga ana tjetër ai ka marrë mbështetjen e disa organizatave të drejtave të kafshëve. Megjithatë, 60 vjeçari kërkoi falje, pasi nuk ishte si qëllim kinezët në vetvete, por ishte një thirrje për autoritetet që të përmirësojnë kushtet në tregjet e kafshëve. Katy Perry për herë të parë ka folur rreth problemeve që ajo ka me shëndetin mendor gjatë kësaj periudhe pandemie. Perry ka pranuar se ka qenë në një luftë me depresionin. Ndonjëherë unë nuk e di se çfarë është më keq, duke u përpjekur për të shmangur virusin apo depresionin që vjen, ka thënë ylli i muzikës pop. Rrëfimi i këngëtares u përkrah nga shumë fansa, të cilët e kërkuan asaj të qëndronte e fortë gjatë kësaj kohe të vështirë. Ndjekësit e saj kanë shkruar se muzika që ajo bën është vetëm gjë që i bën ata të lumtur. Kujtojmë që Katy këtë verë pritet të bëhet nën për herë të parë. Ishte gjithçka për ditë për këtë edicion, Lajme, faleminderit që na ndoqët bashkë, mirupafshim. Sa më shumë kalon